informacion shumë e rëndësishme në Kosovë prej nesër. Hyn në fuqi ligji për pagën minimale, e cila do të jetë 350 euro bruto në muaj për punë me orar të plotë. Vendimi është që pagesa duhet të jetë 2 euro për orë, e që përkthyer në një muaj i bie 350 euro pagë mujore. Paga minimale ishte 264 bruto për gjithë punësuarit sektorin publik e privat. Me këtë vendim pritet të ndryshoj paga për rreth 150.000 punësum. Në kontinentin evropian, Kosova e ka pagën më të vogël minimale, ndërsa Luksemburgu i prin listës si shteti me pagën më të madhe minimale. Paga minimale një shteti përcaktohet me ligj dhe zbatohet për shumicën e punonjësve të atij shteti. Paga minimale Luksemburg 2571 euro. Paga minimale në Holland 2134 euro. Belgjika 2070. Gjermania 2054. Vjen Spanja, Slovenia, Greqia, Kroacia, Republika Çeke 755. Hungaria 675. Turqia 568. Serbia s'na intereson. Macedonia Vereut 542. Mali Zi 533. Bosnia Hercegovina 486. Bullgaria 477. Shqipnia 399. Kosova 350. Prej nesër. Pensionin sa e merë o gja i drës? 264. Ku o zot, më zot për një. Kërë jam e 42 e spetaka për nuhe, dhe bronte e merë 288. Unë e kam një të familje sem që e ko pozën 170 euro. 8 orë punë? 8 orë punë, pasha zotën. 170 euro? 170 euro, në merë. Qka punë? E ka një shkollë, e ka burë të papunë, e ka vjerë të papunë. Në banki del me ja ju pagë, është me kontratë? Po, 170 euro. Ku punon? Po mendoj, qka punon? Jo firmën ku? Ose kështu diçka një arë, diçka. 8 orë rinë që aty në dyqane dhe i mërë... 8 orë rinë, e ka paqare, po ose diplomat familje. Ka shënë zotin, po. A je sigur që me kontrate ka 170 dhe i del paga në bank? Më të thonë drejtën, nuk e di bashkë sigur që i del edhe në bank. Po ti e di që merë pagë 170 euro? Ama e di që e ka 170 euro, me garantion kështë që të thonë. Zoti madhë. 250, po të regoj në YouTube që ka paga, familjarëve të vetë. Po folje për një edini e rast është në Komoran, pastru së shkullë, është paka dhe me të invalidë, nuk është për të punës, e merë 250 euro. Neve punojnë në sektorin publik, në Republikën e Kosovës, pak të kesh punojnë në kryo qytet, dhe si kryo qytet jena me pagë si zyrtar publik, jena me pagën më të vogël se ekziston. Do të njëjtë është si zyrtar i lartë, ose zyrtar numër 1, si është e procedura 1, 2, 3, do të minimumin dhe maksimumin e ki 400 euro në muaj i punëtorën. Dashtë jesh me fakultet, dashtë jesh master, dashtë shkadush. Dhe të është merë. Po fletë për sektorin publik, për kolektë të tu që punoni bashkë në Prishtinë. 400 euro është paga. Në krye qytet, në krye qytet punojna, në krye qytet e në Kosovës.